lajme ndër të tjera do të njëjë Partia Demokratike ka mobilizuar militantë në rrethet I bashkojnë protestës në kryeqytet. Shqipëria është duke u zbrazur nga shqiptarë, brenda 6 vite janë larguar 317.000 persona. Tregtia me jashtë ka nisur të përmirësohet dhe eksportet ka shënuar rritje me 40% të shitjeve nga fasonet. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Dhjetor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Partia Demokratike ka mobilizuar militantë në rrethet I bashkojnë protestës në kryeqytet, u nisën autobusët nga Gjirokastra. Partia Demokratike ka mobilizuar këtë të njëjtë militantët e saj nga qarqe të ndryshme të vendit për të protestuar përpara kuvendit, aty ku opozita u rikthye pas 5 muajsh bojkot për të thyer bojkotin e saj disa mujore e për të shpëtuar mandatat e saj. Sipas njoftimeve të kësaj force politike, sot janë nisur disa autobusë dhe automjete private nga Fieri, Shkodra, Dibra, Vlora, Selenica, Himara, Gjirokastra e Korça për të protestuar për gjendjen e rënduar ekonomike e për të dalë në mbështetje kauzës së studentëve. Në Gjirokastër nisja është bërë nga ura e lumit me disa furgone e mjete private. Opozita nisi bojkotin që ndata 23 korrik të këtij viti, ndërsa një pjesë e deputetëve shpëtuan mandatat në seancën e kaluar. Pjesa tjetër e grupit PD e LSI, afatin e fundit e kishte 23 janarin të vitit tjetër. Në seancë plenare të ditës sotme shumica rrëzoi dekretin në cili presidenti Ilir Meta ktheu për shqyrtim buxhetin 2019. Deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim do të jenë ditën e nesërme ku deputetët do mblidhen për draftin e PD-s, për vettingun në politik, të cilin e rrëzoi komisioni. Nga ana tjetër, protesta e studentëve për plotësimin e 8 pika vijon tashmë prej më shumë se 2 javësh. Shumica e tyre vijon të refuzojë dialogun me kryeministrin Edi Rama, ndosë ky I fundit ka publikuar dje paktin për universitetin, si demonstruese të planit konkret të qeverisë për të plotësuar pikat e kërkuara nga studentët. Shqipëria është duke u zbrazur nga shqiptarët, brenda 6 vite janë larguar 317.000 persona. Shqipëria po zbrazet nga shqiptarët, janë rreth 1.6 milion individ që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë deri në janar të 2018-s, sipas të dhënave të diasporës, një publikim I ri Instat. Nga këta 825.000 individ, gati 53% janë meshkuj dhe 755.000 janë femra. Pjesa më e madhe e tyre kanë ikur pas viteve në të 10, por dhe vitet e fundit, ritmi të ikurve vijon të mbetet I lartë. Sipas Instat, shqiptarët e larguar jashtë vendit gjatë periudhës 2011-2017 janë gjithsej 317.000 persona. Ky vlerësim u bë duke marrë në konsideratë krahasimin e 2 popullsive të asaj të popullsisë banuese dhe regjistrit civil. Si bazë u mor popullsia më 1 janar 2018 të regjistrit civil, e cila përmban të gjithë shtetasit shqiptar pavarësisht vendbanimit të tyre dhe ata që jetojnë jashtë vendit sipas moshës dhe gjinisë. Kësaj popullsie I zbrit popullsia e përllogaritur nga Instat, e cila I referohet popullsisë banuese në vend, personat që plotësojnë kushtin e vetbanimit të zakonshëm që jetojnë në vend për 12 muaj ose më shumë. Në këtë mënyrë, u përfitua një vlerësim I shtetasve shqiptar që nuk jetojnë më në vend që nga 1 janari 2018-s. Kjo shifër është më e lartë se sa popullsia e qytetit të dytë më të madh në vend, Fierit, që në janar të 2018-s kishte 298.000 banor, apo Durrësit 278.000 banor. Sa kaq Instat ka identifikuar se mosha mesatare e migrantëve është më ulët se ajo e popullsisë banuese në Shqipëri. Mosha mediane e popullsisë të diasporës rezulton 32 vjeç, e cila mbelet dhe faktin e emigracionit shqiptar I volon një popullsi e re. Diaspora shqiptare është më e re në moshë se sa popullsia banuese në Shqipëri, ku mosha mediane gjatë 2017-s shënoi vlerën 35 vjeç. Emigrimin e dekadën e fundit ishte 56% meshkuj në Gjermani e Greqi dhe 51% meshkuj në Itali. Migrimi në Gjermani akoma ka të ngjarë të jetë I lidhur ngushtë me punësimin dhe studimin, e cila tregohet nga raporti I ulët I fëmijëve. Në krahasim me të, Italia dhe veçanërisht Greqia kanë një shpërndarje moshore më të gjerë. Këto shpërndarje moshore të emigrimit reflektohet tek të dhënat në strukturën e popullsisë së Shqipërisë që aktualisht jeton jashtë vendit, siç raportohet në censusin e 2011-s.
Struktura moshore e shtetësve shqiptar të regjistruar në censusin italian 2011 gjithashtu tregon qartë efektet e bashkimit familjar, si dhe prezencën e një brezi të dytë, fëmijët e emigrantëve shqiptar të lindur në Itali. Sipas të dhënave të randëve të censusve 2010, shtetas shqiptarë që jetojnë në Europë figurojnë të jenë të moshës së re. 36% e tyre përkasin grup moshës 30 deri në 49 vjeç. Shifrat tregojnë se janë femrat ato që dominojnë në grup moshën 15 vjeç dhe 15 deri në 29 vjeç, ndërsa meshkujt janë më të shumë në numër në grup moshën 30 deri në 49 vjeç. Tregtia jashtme ka nisur të përmirësohet, eksportet kanë shënuar rritje me 40% të shitjeve që është nga fasonet. Në nëntor të vitit 2018, eksportet e madrave arritën vlerën e 27 miliard lekëve duke rritur me 6.7% në krahasimin të njëjtën periudhë të një viti më parë, njofton dje Instat, por duke ulur me 9.9% në krahasimin me dhjetorin 2018. Importet e madhe gjatë këtij muaji arritën vlerën 56 miliard lekë, duke u rritur me 2.3% në krahasimin me një vit më parë dhe ulur 3.9% me krahasim të dhjetorit 2018. Deficiti tregtar i këtij muaji është 29 miliard lekë, duke ulur me 1.5% krahasuar me nëntorin 2017 dhe arritur 2.5% në krahasim me dhjetor 2018, por eksportet rezultojnë se ka shënuar një ecuri pozitive gjatë 11 muajit të këtij viti, duke reflektuar performancën pozitive të naftës, mineraleve, metale dhe pjesës së këmbimit, ndërsa sektori tekstileve këpucëve ka ndërlësuar rritjen duke vuajtur pasojat e zhvlerësimit të euros. Sipas statistikave të Instat, për periudhën janar-nëntor u shitën jashtë vendit 289 miliard lekë, me zgjerim 15% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Grupi kryesor i eksportuar mbeten tekstile dhe këpucë me 115 miliard lekë për 11 mujori me një rritje prej 6.3%. Aktorët e tregut pohojnë se kërkesa bën të larta në partneritetin italian, por ajo që po i dëmton në zhvlerësimi i euros, që ul automatikisht 10% të ardhurave. Tekstile dhe këpucët përbëjnë 40% totalit kryesor të eksport periudhën janar-nëntor. Grupi 2 krahasuar sërish prej disa muajsh ai mineral, lëndjekse dhe energjisë me 18% totalit. Ky grup ndryshe nga një vit i kaluar ka shënuar një ecuri pozitive në shitjen arritën 53 miliard lekë me një rritje prej 33% në bazë vjetore, duke pasur ndikimin më të madh total në eksporteve. Rritja e aktivitetit të Bankers Petroleum si rrjedhoi konjunktura ndërkombëtare, rigjallërimi i aktivitetit mineral si rrjedhoi investimet të fundit dhe shitja e energjisë në gjysmën e parë të vitit kanë ndikuar në këtë zgjerim. Në muajin nëntor 2018, vendet me të cilët Shqipëria ka pasur rritje më të madhe të eksportit në krahasim me nëntor 2017 janë Kosova 34.9%, Spanja 63.9% dhe Gjermania 22.4%, ndërsa vendet me të cilët eksport kanë pasur ulje më të madhe janë Italia -2.3%, Kina -21.5% dhe SBA -14.4%. Gjatë 11 mujori, vendet me të cilët Shqipëria ka pasur rritje më të madhe të eksportit në krahasim me një vit më parë janë Italia 3.2%, Kosova 28.2% dhe Spanja 66.4%. Në muajin nëntor 2018, vendet me të cilët Shqipëria ka pasur rritje më të madhe të importit në krahasim me nëntor 2017 janë Turqia 1.6%, Kina 3.3% dhe Gjermania 5.8%, ndërsa vendet me të cilat importet kanë pasur ulje më të madhe janë Italia -7.4%, Rusia 64.6% dhe Zvicra -27.8%. Përqendrohemi këto me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Një vendim i papritur në Gjykatën Supreme Braziliane të mërkurën mund të çojë lirimin e shumë diskutueshëm nga burgu të ish presidentit Luiz Lula da Silva, i cili dënuar për korrupsion këtë vit. Nuk është e qartë nëse kur Lula do mund të lirohet ose vendimi i gjyqtarit Marco Aurelio Melo i dorëzuar vetëm disa orë përpara se gjyqtarët fillonin pushimet e Krishtlindjeve mund përmbyset më vonë të mërkurën në një gjyq tjetër në gjykatën e lartë. Vendimi duhet të dëgjohet në gjykata e lartë pasi të kthehet nga pushimet e saj në shkurt, duke nxitur një diskutim më të thellë kushtetues që mund të kishte implikime të tjera për hetimin e korrupsionit të Brazilit sistem drejtësisë penale. Nëse Lula do të lirojë, kjo do të nxjisë të majtë demoralizuese të Brazilit, ende të shtakur pas zgjedhjeve të tetorit ku triumfoi djathta ekstreme e Jair Bolsonaros, i cili ka premtuar ndryshe politikat e futura gjatë 2 mandatet të ish presidentit. Lula 73 vjeç i burgosur në prill pasi dënuar më shumë se 12 vjet burgu përballë me 6 gjykime të tjera lidhur me akuzat për korrupsion. Ai mbron pafajësinë e tij duke këmbgulur se i është një burgosur politik, i burgosur nga Horvatia për të bllokuar atë në kandidatim për president. Argumenti i tij fitoi tërheqjen kur gjyqtari i gjykatës kundër korrupsionit Sergio Moro, i cili udhëhoi hetimin gjithëpërfshirës që ndihmoi Lula të qëndrojë pranë pahekurave, pranoni ofertë nga Bolsonaro të jetë ministri i jashtëm i drejtësisë së Brazilit. Presidenti i zgjedhur merr detyrë në 1 janar. Gjykata federale që dënon Lula vitin e kaluar konfirmon se kishte marrë tashmë disa peticione ligjore që kërkon lirimin e tij në bazë të vendimit të së mërkurës, por tha se nuk kishte kornizë kohore që të merrte një vendim.
Avokati i president amerikan Donald Trump tha të mërkurën se Trump kishte nënshkruar një letër në tetorin e vitit 2015 për të zhvilluar një projekt të pasurisë së patundshme në Rusi, gjatë fushatës së tij presidenciale pasi paremoi atë në intervistë televizive në fundjavë. Ruth Giuliani i kishte thënë CNN të dielën se askush nuk e kishte nënshkruar letër që synonte për të ecur përpara në projektin e Moskës, megjithëse e pranon se bisedimet rreth zhvillimit të atij projekti kishin vazhduar deri në nëntor 2016, kur Trump fitoi zgjedhjet presidenciale të SBA-s. Giuliani ndryshoi kursin në komentet për Reuters të mërkurën, megjithatë pasi CNN njofton të martën vonë se kishte marrë një kopje të letrës e 28 tetor të vitit 2015 të nënshkruar nga Trump, i cili kishte njoftuar ofertën e shtëpisë së Bardh qershor të atij viti. Nëse thash bëra një gabim, tha Giuliani për mohimin e tij të mëparshëm rreth firmës së Trump letër, nuk ka asgjë të keqe në nënshkrimin e tij. Kur e bëri këtë, ai nuk ishte president ende. Projekti propozuar është bërë një fokus në hetimet federale ndërhyrës ruse në politikat amerikane dhe lidhjet e mundshme midis fushatës së Trumpit dhe Moskës, të cilat po zhvillohen nga zyrat e Kongresi i Këshillit të Posaçëm të SBA-s. Kryeministri belg Charles Michel ka dhënë dorëheqjen vetëm pak ditë pasi një nga partnerët kryesorë të tij të koalicionit dha dorëheqjen në lidhje me një përplasje mbi emigracionin. Michel u mbështet në Aleancën Nacionaliste të Flamandëve të Rinj në lidhje me mbështetjen nga ana e tij të një marrëveshje të Kombeve të Bashkuara për emigrantët të nënshkruar në Marrakesh javën e kaluar. Ai njofton se do të jepte dorëheqjen pasi partia opozitë refuzon të mbështetësin qeverinë e tij të minoritetit. Michel e informoi mbretin Filipe për vendimin e tij mbrëmjes së martës. Breti ende nuk ka bërë të ditur ndërkohë nëse do të pranojë apo jo dorëheqjen e tij. Belgët do të shkojnë në zgjedhje në maj dhe mbreti do të takohet me liderët e partive gjatë ditës për të vendosur nëse do të shkohet në zgjedhje apo jo. 42 vjeçari Michel mori detyrën në tetor 2014 pasi krijoi një koalicion të krahut të djathtë, duke bërë në moshën 38 vjeçar kryeministri më i ri i vendit që nga viti 1841. Ai mund të qëndrojë si kryeminist në detyrë derisa parlamenti të shkrihet në prill, ndërkohë që vetë ai e ka kundërshtuar idenë e zgjedhjeve parakoshme në fjalim të mbajtur në parlament të martën. Roma dhe Brukseli duket se kanë sheshuar mospajtimet dhe kanë arritur në kompromis pasi kryeministri Giuseppe Conte i premtoi BE-s se vendi i tij do të reduktojë deficitin në vit 2019. Në një marrëveshje është arritur në Komisionin Evropian duke i dhënë fund përballjes mes Italisë dhe BE-s. Komisioni Evropian ka vendosur të mos nisë procedura për deficitin e tepëruar të Italisë, pavarësisht se zyrtarët thonë se kjo nuk zgjidh problemet ekonomike të Italisë në plan afatgjat. Kryeministri Conte ndërkohë kërkoi maturi duke thënë se duhet ditur që procedura të përfundojë në mënyrë që konsiderojnë negociata përfundimtare të mbyllura. Ai pritet tani dalë para Parlamentit Evropian. Javën e kaluar Conte kishte thënë se Italia ishte e gatshme reduktonte deficitin e saj 2019 nga 2.4 në 2.04% të GDP-s, pas një takimi me presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. Qeveria e Italisë tentoi të implementojë buxhete të fryrë që përfshinte reduktim të taksash dhe përcaktim të ardhurave universale. Me propozim, Italia do të shkelte rregullat e BE-s për limitin e deficitit buxhetor duke rrezikuar ndëshkimin nga bloku. Përplasja në Bruksel qartëson investitorët, rrit kostin e huamarrjes së Italisë dhe trazoi bursat. Duke le pas zhvillimet nga rajonet dhe bota, përqendrohemi sërish me informacion. Në vend voglusht e kopshit Soros në Gjirokastër kanë festuar festat e fundvitit të rrethuar nga dhuratat. Festat e fundvitit mbeten momenti më i preferuar për të gjithë voglushët. Sot në kopshin Soros numër 7 në qytetin e gurë të Gjirokastrës ka pasur fest. Në festën e voglushve ka qenë prezent dhe kryetarja e bashkisë Zonja Rami, e cila e pyetur nga media tha se bashkia e Gjirokastër për festat e fundvitit ka menduar të bëjë të lumtur jo vetëm voglushët, por dhe nxënësit e shkollave me dhurata simbolike. Fakt ishte kënaqësi e veçantë që të isha pjesë e festës së fëmijëve të kopshit Soros sot numër 1 dhe sigurisht që ne marrim nga çelësia e këtyre fëmijëve dhe njëkohësisht sinqeriteti i tyre për të bërë pjesë të përditshmërisë tonë dhe për të përpjekur që të jemi po aq të drejtë dhe po aq të sinqertë sa që janë këta fëmijë në punën tonë të përditshme. Padyshim që me urimin për festat të gëzuara për këta voglush kaq të mrekullueshëm, po edhe me nga një dhuratë simbolike për të gjithë fëmijët nga Bashkia e Gjirokastrës, e Qerdhes dhe të kopshteve dhe për të gjithë fëmijët që kanë dalë me rezultate shumë të mira të sistemit parauniversitar, ne u përpoqëm që këtë vit të tregojmë që ne e vlerësojmë shumë arsimin, vlerësojmë shumë nxënësit që janë përkushtuar ndaj librave dhe ndaj dijes dhe pa diskutim që do përpiqemi që në vitet në vazhdim ne të jemi akoma më shumë mbështetës financiar për gjithë ta fëmijë që e kanë kuptuar më së fundi që rruga e dijes është ajo që mund të sjellë sukses dhe zhvillim në vetvete. Me shumë dashuri sot, me gjithë atmosferë të këndshme që është krijuar në këtë kopësht, ju uroj gjithë kalamajve gëzuar vitin e ri dhe qoftë një vit sa më i mbar për të gjithë. Fëmijët e kopshit Soros sot kanë dhënë një shfaqje të vërtetë. Në fakt, në të gjitha shkollat e qytetit të Gurt, por edhe kopshtet, festat e fundvitit vinë me organizime festive.
Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i modit ku grafika na një me modin për 3 ditë në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vijim bashkë. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor.